Unë mendoj që në rastin konkret, pra që nuk ju pranua kërkesa për të bërë protestën në bulevard, nuk është një ndërhyrje besoj e Zotit Rama. Po të vijemi pak dhe për të bëjmë një analizë pak më të thellë, del që Zotit Rama në fund të ditës do të interesonte që të kishte një protest të tillë. Sepse se më shpëtoi pa e pyetur çfarë, edhe Begon, edhe fund ditës do të thoshte këtu jemi një vend normal, ka demokraci. Jo mirë, dakor. Funksionon, ja ku e kemi një parti politike që po proteston, janë dy parti, po bëjmë protesta, jemi një vend më normal. Ne po bëjmë në një kurth. Ai samit që po bëhet nuk po bëhet për të parë sa demokratik është Zoti Rama. Absolutisht. Ai samit po bëhet për një gjë tjetër. Por do të shtonte. Por në të njëjtën kohë natyrisht që në backgroundin edhe të Zotit Rama është e gjithë kjo skemë politike që po ndodh në Shqipëri. Pikërisht. Sikur t'i dalin 100.000 veta në shesh Zotit Berisha, është në favor të Edi Ramës kjo apo është kundër Edi Ramës? Edhe 200.000 veta të dilnin, në fund të ditës është i mandatuar për qeverisur Shqipërinë. Po, dakor, e ka i mandat. Edhe 200.000 të ishin, zdo thot asnjë. Asnjë nuk do thot pjesmarrja. Unë nuk e shoh fare kështu. Unë besoj që Zoti Rama do të ndërsonte. Ajo pjesmarrja tjetër do të lloj paknajësie. Po patjetër që ka paknajësi, më paknajësi. Atëherë që kanë favoritë Ramës. Tani mundet i bëj të impresionohet Emmanuel Macron që kishte një lek verdhë që ja dogjën Francën. A mund të impresionohet me 50.000 veta? Po marr rastin më të jashtëzakonshëm, zero. A mund të impresionohet Giorgia Meloni me protesta që kanë bërë edhe 300.000 veta në sheshën në Itali? Zero. Nuk i impresionohen ata nga këto gjëra. Pse nuk impresionohen? 2 muaj më parë ka qenë një protestë e fermerëve në Francë. Ja shqitjen e kafshëve ja kanë hedhur në Elize. E qëlluan me shpull para ca ditësh Macroni. Dakor, ai ishte incident, po ja hodhën. Ja hodhën ja shqitjen u doj komplet të gjitha ato. Ja hodhën ja shqitjen e kafshëve në Elize. U impresionua? Jo, pati zje parakoshme, jo. Tani, janë lider që janë mësuar, janë lider që janë mësuar ata me këtë gjë. Ata s'kanë halë, që në rrasi konkret, është një ndërgjësi, nuk kanë halë faktorizimu. E agjësive ndërkomtare, për s'kanë në ngrata ata mu. I kanë thënë, stop, kjo është një perimetr që është i pa... I pa kalushëm.